As gjënga e cila nuk përfiton të njëj fort më par, nuk u investua. Por duket që përfitimi të rasti e kurudhave ishte pikrisht mos investimi, të cilat në disa regione u lan deri në shkatrim dhe mbi të cilat filluan edhe ndërtimet e bizneset. Linjat e kurudhore Fushkosov Bay dhe Klin Prizren pasuan dëme të konsiderueshme gjatë periudhës 1990-1999, për ato nuk u këndellën më asnjëherë për gati 25 vite. Por kjo tashmë ka ndryshuar. Puna për dizajnin preliminar për punën ndërtimore, sinjalizimin, telekomunikacionin dhe elektrifikimin për rehabilitimin e përgjithshëm dhe modernizimin e linjës hekurudhore Fushkosov-Klin-Pej, si dhe asaj Klin-Prizren, do të filloj së shpejti. Rehabilitimi këture linjave hekurudhore pritët që të përmbush standardet ndërkomtare të interoperabilitetit. Projekti përfshirë ndërtimin rrëth 81 km gjatësi të linjës hekurudhore Fushkosov-Klin-Pej, si dhe rrëth 58 km gjatësi të linjës sekurudhore Klin-Prizren. Ky projekt do të ketë një efekt të veçantë për mbrojtjen e mjedisit, duke ulur kështu nevojën për transportin rrugor, i cili është edhe një nga ndotësit më të mëdhej me gaz rasir. Duke zhvilluar këtë projekt, Infrakos do të arrijë të ketë dokumente të nevojshme për rehabilitimin e përgjithshëm të kësaj linje, në mënyrë që të ketë infrastrukturë hekurudhore të ndëroperueshme, përmes të së cilës do të mbështesë transportin hekurudhor të sigurt dhe hapjen e tregut hekurudhor për operatorët vendas, rajonal dhe ndërkombëtar të trenave. Projekti parashihet që të përfundojë në një periudhë kohore prej 8 muajve për të vazhduar tutje në fazat e tjera.